çdo zyrtari dhe qytetarit në kushtetutë. Këtë ligj e ktheu me forcë në kartonit Edi Rama. Jam gati ta votoj nesër. Jam gati pa asnjë zgjidhje, por përgjithsa ky ligj është në kushtetutën e vendit, unë nuk pranoj dot, s'mund të pranoj asnjë lloj kompromisi për shkeljen e tij. Për kundrazi, po konsultohem me juristë dhe të tjerë të normar të gjitha hapat ligjore në mbrojtje të kushtetutës. Zoti Berisha, për të mos lënë vend për abuzime në deklaratën tuaj, për të mos lënë vend për abuzime në deklaratën tuaj. Pse ka për qytetarët? Po. Sot konkretisht, në orën 4. Pra, edhe një herë, besoj se mënyra ime ishte jo se qilli paska pa kre. Ishte e kthjellë si kristali. Pra, Zoti Berisha, absolutisht, dhe një herë them, në çdo kohë un jam i gatshëm të paraqitem, siç jam paraqitur kur më kanë thirrë, pa asnjë lloj për t'u pyetur dhe për çdo gjë. E vetmja gjë që un nuk mund pranoj kurrë të shkel kushtetutën e vendit, të ndryshojmë kushtetutën, jam autori i ligjit që kjo mbrojtje s'duhet të ekzistojë, nuk duhet të ekzistojë, duhet të jenë të gjithë të barabartë. Hajde atëherë të ndryshojmë kushtetutën, po jo ta menderosim kushtetutën. Atë nuk jam dakord. A do t'i rezistoj Salim Bashta? Tani, unë, sa kureshtje keni ju, unë besoj se me këto që ju përgjigjem, jam korrekt fare. Pra, piramida e trillimit, e mashtrimit, e falsifikimit, do të shembet dhe u garantoj ju siç ka ndodhur, e bazuar gjithçka në falsifikim, fshehje dokumentas dhe mashtrime, kurse nuk pengoj asnjë proces gjyqësor, hetimor e tjerë. E vetmja gjë kjo është totalisht një formalitet, por një formalitet që buron nga kushtetuta e vendit dhe unë nuk mund ta shkel. Mirupafshim. Faleminderit.